Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit Grida Duma takoi qytetarët e lagjes së re në qytet, me cilët bashkëbisedoi mbi projektin e saj për të gjelbruar zonat urbane. Duma tha se çdo lagje do të ketë gjelbrim dhe parqe të vegjël, stola dhe këndë sportive për fëmijët. Njëkohësisht, shqetësimeve të qytetarëve për faturat abuzive të energjisë elektrike apo ujësillësit, kandidatja demokrate u përgjigj me shërbim avokatie falas nga bashkia. Po do fillojmë standardin gjelbrim në çdo kvartal. Për një herë. Kanalin e ujrave të larta brenda 6 muajve do ta pastrojmë, do ta ristabilizojmë sepse ai nuk është dëm për ju, është dëm për gjithë përmbytjet e qytetit. Megjithsej zotria thotë hanat se për 2 orë stabilizohet situata. Avokati falas për të gjithë faturat abuzive të qytetarëve. Nuk e ku shkon, nuk son rrollat më dot njëri. Shko atje, ik atje, ik këtu dhe të shkon faturat dyfish vetëm nga transporti një. Që ne e kemi afër bashkinë të tërë, aty ato zyrat edhe të zhjidhin problemet e njerëzve.